Një virus i çuditshëm ka arritur do të orientojë dhe të prishë rutinën e çdo personi, një virus i cili po vjen në lëvizje dhe frikë jetën e njerëzve. Fasha orarit për lëvizjen e këndësorëve vazhdon të jetë nga ora 5 e mëngjesit deri në orën 13 dhe gjatë këtyre orëve qytetarët më shumë janë të çorientuar se çfarë duhet të bëjnë më parë. Sytë e tyre mbeten duke parë orën dhe nëse janë brenda orarit apo jo. Shikojmë qytetarë ku nxitim thi hyjnë ai dalin nëpër subjekte të ndryshme ku të mbarojnë punë sa më parë. Në këtë orar shikojmë që rrugët popullohen, por krejt papritur sapo ora shënon 13 të gjithë shpërndahen. Ulen shpenjat e subjekteve ku vlen të themi se qyteti mbetet një qytet fantazë. Pas orës 13 personi parë që do të shfaqet në rrugët e qytetit do të gjobit, edhe ky veprim dashur pa dashur ka bërë që çdo kush të karantinohet për të dalë sërish ditën tjetër në rast se u të ketë diçka urgjente. Në këtë rrugë janë vetëm mjetet autorizuara si patrulla e policisë, ajo e shtetit, ambulancat si dhe media. Qytetarët qëndroni në shtëpi pasi vetëm kështu do mund të mbroni veten tuaj dhe i gjithë ky izolim i papritur po bëhet në të mirë të shëndetit tuaj. Zbatoni urdhrat dhe rregullat si dhe kujdesuni për higjienën, pajisuni me maska, ruani distancat.